Kandidatja për deputete e Partisë Socialiste, Blerina Gjulameti, ka vijuar takimin në teren për të kërkuar mbështetje. Ditën e sotme ka takuar qytetarët dhe përfaqësuesit e biznesit. Në një postim në Facebook ajo shkruan: "Në çdo lagje, pranë çdo qytetari dhe pranë çdo biznesit po gradecit. Ecje bashkë me ekipin në qytet për të takuar nga afër qytetarët, nga të cilët mora vlerësime për punët e bëra dhe theksova se prioritetet për zhvillimin e Pogradecit do të vazhdojnë. Vizitova 10 biznese dhe fola me tregtarët e përkushtuar. Vizioni ynë për biznesin është vetëm një dhe vetëm një lehtësimi dhe mbështetja. I sigurova se vera po vjen e mbar për një prurje të madhe turistësh. Dhe lajmi i mirë është nisja e vaksinimit masiv," mbyll postimin Gjulameti. Ndërkohë, dhe kandidati tjetër i kësaj forcë politike ka kryer ditën e djeshme një takim me biznesin, ku shembull të suksesit ka marrë një ndër serviset e automjeteve në Pogradec.